Zoti Berisha, Mari Glen Kume nga Gazeta Panorama. Në qoftë se edhe këtë herë nuk arrijet një komision për bashkimi, pra midis të dy palve, pra Loga do të mbetet dhe partia do të mbetet, Zoti Basha do të qëndrojë në kryet e Partisë Demokratike, Shtëpia e Lirisë do të jetë emri i partisë së re? Që do... Jo, nuk do ketë parti të re, kjo është Partia Demokratike opozite e vërtetë. Nuk do ketë parti të re. Zoti Berisha, Armand Rizaj nga Sekretari... Nuk mund të marrë pengë pluralizmin politik një njëri që paraqet standardet më të pa më të veçanta në historinë politike të Shqipërisë. Në fakt, ato janë të diramës. Sa të marrë pengë e diramës. Nuk besoj që të shkonte kaq poshtë me vetën e tij.